Nën organizimin e drejtorisë së haqit, pran kryesisë së bashkisë islame të Kosovës, 24 besimtar nga vendi janë nisur sot për në vendet e shenjta për të kryer umrën. Besimtarët pritet që të mbrin gjatë ditës së sotme në vendet e shenjta, ku do të qëndrojnë atje për 10 ditë. Besimtarët paranisjes nën emocione, për këtë rrugëtim shprehen të gëzuar se do të kenë mundësi të vizitojnë këto vende. Pejkurit, kum ditën, kum pasën qeh me shku e gjithë, në shtepin Allahet shajt. Edhe që masal i lumi Allah, edhe përshkojnë me gjithë njerëzimin. Allah e me mani vetë, ma ka sielën edhe me shkua. Drejtër me të kalëzua pak për gëzimi, nuk pësi municiumi jam diçka ma shumë ma te për për gëzimi, për që ma pruni zërëti e më mënësaj djertë ashtu që më mënësun me shkua. Gëzim matë madhë valla zëdi që është me konë nërëshë. E këtë vizit, me të gjithë këmë pritë, i shola ne mërësa zërët edhe haqëllak me shkua. Më dëkje si kur një vetë mund të jam, ju marshalak mi, a thua do të mujë të arri që edhe unë të vizitoj atë vend, shtu që jam shumë i gëzuar. Besimtarët thonë se në këto vendet e shenjta, do të lutën për vete, familjen, por edhe për popullin e Kosovës. Sigurisht që për gjithë popullin tim, i mjetit Muhammed, do të lutëm. Besoj që Allah e në shtaj shola në i pranën. Pikës por, për një vëheqet mirë, se kim nevoj kësi vend, për një vëheqet mirë e drejtë. Fitim Gashi nga drejtoria e haqit, të regon se qëfar dhe të bëjnë besimtarët gjatë këtyre 10 ditve, sa të të qëndrojnë në këto vendet të shenjta. Do të shkojmë në Medinë fillimisht, atje do të qëndrojmë 4 net. Më pastaj nga Medina do të vazhdojmë për në Mekë, po gjatë qëndrimit në Medinë do të vizitojmë, do të thotë vendet që janë me vlerë historike. Atje do të thonë se është kodra Hudit, do të thonë mezit Kibletejni e të tjera vizita që i bëjmë. Më pastaj nga Medina do të shkojmë për në Mekë, ku do të qëndrojmë, do të thotë 6 ditë. Edhe atje, përveç umrës së parë që do ta kryejmë kur që kemi të përgatitur nga Medina, do t'i bëjmë edhe disa umrat e tjera, po ashtu do t'i bëjmë edhe vizita, do të thotë në Mekë, siç është Arafati, kodra Mekë, Mëshirës, Mina, Muzdalifë, vendi i pranë të cilat kryhet haxhi. Ai po ashtu shpjegon edhe rëndësinë e kryerjes së umrës. Vlera edhe rëndësia saj është jashtëzakonisht e madhe, për ata se kanë mundësi, është mirë dhe preferohet që të vizitojnë këto vende, po ta bëjnë umrën. Përveç umrës që e bëjnë, po ashtu është mundësia që të falmi edhe në Çabe, ku një namaz është i barazgjeshëm me 100.000 jashtë atij vendit. Gjithashtu edhe në Medinë, domethënë vlera e namazit në xhamin e Islamit është sa 1.000 namazet tjera. Kështu që shpërblimet se vapet inshallah janë të shumta, shpresojmë që Zoti na ketë pranuar. Përveç organizimit të haxhit, Kryesia e Bashkisë Islame të Kosovës organizon rregullisht kryerjen e umrës për besimtarët e vendit. Organizimet e tilla do të vazhdojnë edhe në të ardhmen.